Shpesh herë, ditët e ngarkuara, oraret e gjata dhe mungesa e kohës na bëjmë që të mos shikojmë sa të shëndetshëm e kemi ushqimin që konsumojmë. Këtu përfshihen edhe ushqimet e shpejta dhe të konservuara që i përdorim. Por pa marë parasysh këtë, gjatë dimrit deshe apo nuk deshe, disa nga gjërat më domës duhet t'i hëmë të konservuara. Sa të shëndeshme janë këto ushqime që ne i hëmë? Produktet e konservuara i takojnë një kategorie në një përqindje shumë të lartë të përdorimit të vetë. Sidomos për shkak dinamizmit jetës, ndrimit komplet stilit të saj dhe numrit më të madh, gjithnjë më të madh femrave të punësuara kanë kontribuar që në shumë familje produktet e konservuara të gjejnë konsumin e vet ndoshta edhe ditor, pse të mos themi disa herë brenda javës. Nisur nga ky fakt, unë do të përmendja vetëm disa raste, nga sa shpesh termi konservim është keq interpretuar nga njerëzit dhe është keq kuptuar. Mendojnë atë kuptimin se nuk do thot gjithmonë ushqimi konservuar që është ushqim jo kualitativ apo jo i sigurt. Mirë po, vetë fjala konservim rrjet nga gjuha latine që do thot konservatio, ruajtje, pra nënkupton ruajtjen e artikujve ushqimor, qoftë nga prishja, por ruajtjen edhe të kualitetit dhe cilësisë atij artikulli brenda kohës së parapara në deklaracion nga ana e prodhuesit që nënkupton si ushqim të konservuar. Ushqimet e konservuara njihen për faktin se kanë qëndru shmërime të madhe sa ato të freskëtat. Por duhet të keni kujdes, ato mund të janë edhe të ndryshme, e disa nga ato edhe të pasigurta. Varësisht prej mënyrës së përzgjedhjes së konservimit, atëherë ne i japim edhe atë peshën e vet. Supozoj ambalazha, ka shumë rëndësi në artikujt e konservuar. Një ambalazh letre, një ambalazh gjami, me një ambalazh në kanaqe. Janë tri natyra të ndryshme të konservimit të ushqimeve, dhe cilat përdoren pothuajse për gjitha kategoritë. Supozoj një ambalazh i tillë mund përdoret për fëmijët. Një ambalazhet tillë mund përdoret qoftë për gatesa apo edhe për konsum, por edhe një trend në rritje, përdorimi i lëngjeve të pemëve të cilat i nështrojnë procedurave termike të konservimit. Nos importan Phil, Ulises. Duke pas parasysh dinamikën me të cilin po përballet bota çdo ditë, ushqimet e konservuara gjejnë përdorim të madh kudo. As ne nuk jemi prapa me këto produkte.
Marketet në vendin ton ofrojnë të gjitha llojet e tyre. E ndërto janë ushqimet e konservuara nga pemët, nga mishi, si dhe perimet. Metodë tjetër e konservimit fizik të ushqimeve është pashtu edhe sterilizimi. Dhe në shumë të lehereve ne jemi të obliguar që në treg, në pikë blerje të zgjedhim ato ushqimet që ti kemi në tryez. Ndër artikuj që më shpeshti mos sterilizohen është qumshti, janë produktet e mishit, janë pemë dhe perimet e konservuara dhe cilat kanë gjetur një praktik shumë të shpesh në se cilën familje. Mirë po, për dallim nga pasterizimi, sterilizimi bëhet në temperatura të ndryshme, duke filluar nga 100 gradë Celsius në kozgjatje prej 30-40 minutave, por që kjo dallon për konservat e mishit që i nevojitet një temperaturë deri në 115 gradë Celsius, për konservat e pemëve 110 gradë Celsius dhe për konservat e perimeve që i nevojitet kozgjatja 30 minuta në temperaturë 115 gradë Celsius. Për sa gjejnë ato përdorim në kuzhinat e ambliseve tona. Natyrisht nuk i preferoj, mund të them edhe ndoshta edhe fare, megjithëse koha e dimrit ndodh që ato çka nevojitet për gjatë ditës së mos të gjenden. Është një të cilën neve duhet ta përdorim për shkak të vitamineve që kanë në te. Më thënë është groshi që i themi ne, apo ato kokrat e gjelbërta që i thonë fëmijët, por që ata e marrim të konservum, apo këtë të ngrirë. Apo jo të konservun në lang, edhe atë e përdorim prej gjitha këtyne që mund të them ma shpesh dhe ma tjepër gjatë kohës dimrit. Unë në më tjepër e preferoj, du të këtë të ngrirë, se sa këtë në konzirve, për ashtu se këtë duhet këtë edhe konzervanti cili duhet jetë i damshëm, ose si kur mos ishte, nuk ishte me qëndru atë gjatë se ka 3 apo 5 vjetë afatin e qëndrimit. Ndërsa këto të ngrira e kanë afatin më të shkurt prej 40 deri në 60 ditë. Do më thonë, këtë produktu unë e preferoj që ta marrë këtë të ngririn e jo të konzervurin me langë në të cilin ka konzervant. Natyrisht, ato preferohen vetëm në mungesë të ushqimeve të freskëta. E konsumimi tyre duhet të jetë në masë të caktuar, pasi që gjatë konservimit atyre u humbin shumica vitaminave. Të kësaj metode të konservimit të ushqimeve është sepse me pasterizim ne mund të shkatrojmë mikroorganizmat, por jo dhe sporet e tyre. Andaj kësaj metode nuk i preferojmë prodhuesve qoftë vendor, qoftë ushqimeve që vijnë nga jashtë, përdorin këtë metodë nëse supozohet apo dyshohet që ajo ushqim do të jetë i kontaminuar me sporet e mikroorganizmave, pasi kjo metodë nuk mund t'i asgjësoj ato.
Mirë, po një konzervë të mirë, kualitetin e saj nuk e përcakton vetëm përbërja e lëndës së parë, sepse një kualitet i dobët i artikullit ushqimor asnjëherë nuk jep një konzervë mirë. Nisur nga ky fakt, duhet të jenë të dyja të ngërthyra njëra me tjetrën, qoftë kualiteti i lëndës bazë në të cilën është ambalazhuar, por edhe materialin në të cilin ambalazhohet. Nisur nga fakti se ambalazhat metalike kanë nevojë për një sterilizim më të gjatë dhe në temperatura më të larta deri në 100 gradë. Një gjë që neve na shëndetin publik na orienton më tepër që të kemi njohuri mbi hazardet kimike, e kemi në këtë rast ndërtimin e materialit të vetë konzervës. Pse? Njerëzit në pikën e blerjes do të përzgjedhin një konzervë e cila është e specifikuar për llojin e artikullit ushqimor, por asnjëherë mënyrën apo natyrën e materialit të asaj konzerve. Por duhet të keni shumë kujdes pasi që disa nga ato mund të përpojnë substancë që janë shumë të dëmshme për shëndetin tonë. Sipas të dhënave të literaturës, në një konzervë sa i përket materialit të saj nuk guxon të ketë deri në 1% hekur dhe 0.01% arsen, i cili është kancerogen dhe është një metal i rëndë. Në anën tjetër, sa i përket konzervave, ato duhet të kenë një material të lëmuar, duhet të kenë një material të pastër, një material të sigurt dhe jo asnjëherë që të ketë konzerva një material prej alumini, sepse në ndikimin e rrezeve të ajrit, materiali i aluminit konzervave shumë lehtë mund korodohet, mund të krijoj një olla ndryshku dhe më pastaj një ndryshk i tillë mund të ndikoj dhe të futet në artikullin ushqimor që ne në vend se të konsumojmë një artikull sigurt me mëlmesa dhe me gjitha ato çfarë ne kemi supozuar blerje, do të konsumojmë edhe ato rreziqet që i sjell materiali i konzervës. Ato që preferohen më së shumti janë ushqimet e ambalazhuara nga xhami, pasi që mbesin më të freskta dhe janë më të pastra. Po, sigurisht është e interesim i madh, njerëzit për shkak të kohës i përdorin shumë ushqimet e konzervume. I dojnë njerëzit më shumë produktet që janë në tegla të gjomit, në të konzervume, po qmimi gjithmonë është pak më i shtrejt në tegl, se sa ai që është në kanoqin. Zakonisht më shumë shiten produktet që janë në kanoqin. Njën shiten pashtetat e ndryshme, salomat, këto gjona, gjashme, mishnat i konzervume. Ti produktet konzervume, dhe më dojnë, për shemë, turshijat, shumica janë produkte vendore, koha dhe pej rajonit, pi konzervave, shumica pej produkteve konzerva kanoqe janë import, rejtjeteve ndryshme, Turqi, Sloveni, Kroaci. Mishnat e konzervum zakonisht janë prodhime vendore, 90%. Për cila është historia ushqimit të ambalazhuar dhe të konzervuar? Konservimi i produkteve ushqimore filloi qysh nga koha e Napoleonit, kur ai mendoi se metoda më e mirë në atë kohë për të ushqyer ushtarët ka qenë të fillohet rujtja ushqimeve për një afat të gjatë. Që atëherë nisën zbulimet rreth kësaj metode dhe që nga vitin 1810 njerëzit filluan të konservojnë produktet ushqimore.
e pas kësaj fabrika u hap në vitin 1813. Pas studimeve të fundit që janë bërë nga shkencëtarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, produktet e konservuara nuk lejohet të përdoren nga nëna shtatzëna, për shkak se ato përmbajnë bisfenol A, një substancë kjo që përdoret për të zhatur jetën e produktit të konservuar, e kjo mund të dëmtoj foshnjën e palindur. Ndërsa tek frutet e konservuara, duhet të keni kujdes që ato të mos përmbajnë shurupin e fruktozës së misrit. Ky produkt rrit mundësinë e diabetit, ul nivelin e kromit, që është një mineral shumë i rëndësishëm për organizmin tonë. Për sa i përket kontrollit të kolesterolit, se dhe ndikon negativisht në prodhimin e insulinës në gjak, e cila kontrollon sasinë e sheqerit në gjak. Ushqimet e konservuara kryesisht mund të qëndrojnë deri në 5 vite, edhe pse disa prej tyre varësisht nga përbërja, mund të qëndrojnë edhe deri në 30 vite. Në vazhdim do të ndiqni disa këshilla për ushqimin dhe shëndetin. Kakao mbron nga shumë sëmundje. Omega 3 është i shëndetshëm tek njeriu në shumë mënyra. Sipas shkencëtarëve amerikan, një nga frutat më të shëndetshëm për organizmin ton është portokalli. Kakao mbron nga shumë sëmundje kardiovaskulare, stimulon neuronët, kuron gjendjen shpirtërore, ajo ka të gjitha vetitë e çokoladës. Përbërësit e kakaos njën si antioksidantët më të përqendruar dhe që umbrojnë realisht nga sëmundjet e zemrës, është antidepresiv, bën të mundur uljen e presionit në gjak, po ashtu zhvillon kujtesën. Studimet e fundit kanë vërtetuar se vaji i peshkut është i dobishëm në shumë mënyra. Konsumimi i këtij vaji mund të parandalojë rrezikun nga kanceri i gjirit, mbron nga sulmi në tru, ndihmon në parandalimin e sëmundjeve mendore dhe shfaqjes së sëmundjes së Alzheimerit, zvoglimin e stresit, ndihmon në kthimin e vigjilencës tek të moshuarit, bën shtimin e imunitetit dhe përmirëson mirëqenien në përgjithësi. Portokalli është mjaft i pasur me kalcium, i cili shërben për të formësuar muskulin e zemrës, ndihmon në elasticitetin e lëkurës, si dhe lufton sëmundjet e veshkave. Sipas specialistëve, ai forcon sistemin imunitar, gjithashtu përmban kalcium, magnezium, hekur, zinc, bakër e shumë çka tjetër. Në lëngun e tij mund të gjeni mbi 20 aminoacide.